Mirëmëngjes nga Ditari orës 9, pas pak minutash do të ndiqni. Pas nisjes së hetimeve nga Prokuroria e Posaçme, Ministria e Shëndetësisë vendosi të ndryshojë kontratën koncesionare të sterilizimit. Ndryshimet kanë si qëllim të ulin abuzimet me parat që dalin nga buxheti i shtetit. Demokratët propozojnë një reformë kushtetuese kur ende nuk ka përfunduar reforma zgjedhore. Ndarje e parlamentit në 2 dhoma dhe veting të politikanëve janë 2 propozimet e opozitës për majorancën. Presidenti Meta dhe majoranca përplasen sërish në Venecia, këtë herë për gjykatën kushtetuese. Kreu i shtetit i drejtohet komisionit mbi shkeljet e pretenduara nga shumica qeverisë. Mirëmëngjes zonja dhe zotrin, nga studio e Ditarit orës 9, pas pak minutash si çdo ditë tjetër do të merrni përmbledhje informative, biseda në studio dhe raportime nga tereni për të gjitha zhvillimet e fundit si këto në vijim. Lidhja Demokratike e Kosovës ultimatum lëvizjes vetëvendosje deri në fundjavë tregoni nëse pranoni ose refuzoni ofertën për bashkëqeverisje. Kryetari Isa Mustafa i konsideroi të përfunduara negociatat me Albin Kurtin. Procesi i tretë gjyqësor për shkarkimin e një presidenti në historinë amerikane nisi të martën mes tensioneve të ashpra. Pas 13 orësh debate, Senati aprovoi rregullat bazë për gjyqjen kundër Donald Trump. Debutimi i hidhur për Adolfo Sormani në stolin e Partizanit, trajneri e nisi me humbje aventurën e dytë në stolin e kampionëve të Shqipërisë, me të kuqe u thyen 3-2 në transfertën me Skënderbeun. Laçi befasoi në Durrës. Ndërkohë, një ditë pasi SPA ka konfirmuar nisjen e hetimeve për koncesionin e sterilizimit, Ministria e Shëndetësisë deklaroi tashmë rishikimin e kësaj kontrate. Ogerta Manasirliu mohoi që qeveria të jetë ndikuar nga SPA, por sqaroi se në ndryshimet e reja do të ketë edhe ulje të çmimeve të paketave të sterilizimit për operacionet të cilat e kalojnë shifrën e 64.000 ndërhyrjeve në vit. Qeveria rishikon kontratën koncesionare më të kontestuar në shëndetësi, atë të sterilizimit të pajisjeve mjekësore. Një ditë pasi SPA konfirmoi nisjen e hetimeve për këtë koncesion, Ministria e Shëndetësisë deklaron rishikimin e kontratës. Për Radio CNN, Ogerta Manasiliu tregoi se çmimi i shërbimeve të sterilizimit do të ulet me 25% për të gjitha ndërhyrjet që do të bëhen mbi shifrën e 64.000 operacioneve në vit. Një mendim i cili do të sjellë një reduktim me 25% të çmimeve për të gjithë paketat instrumentare të kompleksiteteve të ndryshme mbi një numër referenciar prej 64.000 ndërhyrjesh. Këto flasin vetëm për ndërhyrje të kompleksiteteve të lartë, mesëm dhe të ulët, pasi ka edhe një seri ndërhyrjesh tjera që janë mikrokirurgjit, ku mesatarisht po themi ndërhyrjet vjetore, përfshirë mikrokirurgjit shkon rreth 90.000 ndërhyrje. Ministri e Shëndetësisë mohoi që ky vendim të ketë ardhur pas nisjes së hetimeve nga SPAK, pasi sipas Manasirliut, diskutimet kanë filluar që në mars të 2019-s. Negocimi për uljen e çmimit mbi 64.000 ndërhyrje në vit synon të mos frenojë më numrin e operacioneve të planifikuara në spitale, por ky rishikim nuk do të cënojë vlerën tavan të kontraktuar me koncesionarin. Është një proces i cili ka filluar muaj më parë për të negociuar një kontratë e cila praktikisht është amenduar pikërisht në fillimet e muajit janar. Është një hap i cili është ndërmarrë për të akomoduar nevojat që kanë patur spitalet për ndërhyrjet e planifikuara kirurgjikale. Vetëm një ditë më parë, SPAK nisi marrjen e deklarimeve në lidhje me kallëzimin e bërë nga nisma thurje për koncesionin. Sterilizimi i pajisjeve mjekësore që përdoren për ndërhyrjet kirurgjikale është një nga koncesionet më të kontestuara dhe të akuzuara për abuzime. Sipas kontratës 10 vjeçare, qeveria shqiptare do t'i paguajë koncesionarit 100 milion euro, por fatura e paguar që në 3 vitet e para të zbatimit ka arritur gati në gjysmën e vlerës së koncesionit.
Genti Ibrahimi, kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, ngre alarmin, pak sipas tij do të mbytet edhe me çështje banale korrupsioni, kur fokusi i tij në ligj janë zyrtarët e lartë. Arben Kraja, kreu i Prokurorisë së posaçme, krijoi edhe krijimin e Biros sa më të shpejt kombëtare të hetimit, duke parë krijimin dhe ndërtimin e saj si një emergjencë të radhës. Kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Genti Ibrahimi, ngren shqetësimin për gamën e gjerë të veprave penale në fushën e korrupsionit. Në jurisdiksionin e SPAK, sipas tij, puna duhet përqendrohet tek zyrtarët e paprekshëm. Prokuroria jonë e posaçme do të jetë detyruar të hetojë edhe çështjen më banale të korrupsionit në periferitë e këtij vendi, krahas çështjeve vërtet të rëndësishme të korrupsionit që përfshin nivelin e lartë të administratës edhe të politikës. Dhe kjo ndoshta me kalimin e kohës do të vërtetojë që nuk ishte një zgjedhje e mirë. Drejtuesi i SPAK Arben Kraja tha se duhet vullnet dhe profesionalizëm. Të hetosh dhe të ushtrosh në jetën penale në zyrtarëve të lartë, pa diskutim që ka vështirësi, janë njerëz të fuqishëm, njerëz me pushtet, që mbrohen pa diskutim direkt me situata nga më të ndryshmet dhe kërkon vendosmëri. Kosova jep leksione për rastin Stenda, e cila çoi në dënimin e zyrtarëve të lartë. Duke përfshirë ministrin e shëndetësisë, sekretarin e përgjithshëm të Ministrisë së Shëndetësisë, kishim mjek nga të gjitha spitalet publike dhe private në Kosovë, kishim udhëheqës të spitaleve private, zyrtarët e financave në spitalet private dhe staf mbështetës në spitalet publike. Dëmi që ishte krijuar për buxhetin e Kosovës që përfshinte dikon shumër prej 4.555.553 euro. Ndodhte, nëse një mjek e kishte dërguar një pacient në klinikë private, emri i tij evidentohej tek spitali privat. Nëse ai bënte vetëm koronarografin, mjeku automatikisht merrte një shumë prej 300 euro. Nëse ky pacient, pra Albani, vendoste stenta në trupin e tij, atëherë automatikisht mjeku merrte një shumë prej 500 euro. Një pjesë e këtyre pacientëve që kishte paguar për disa stenta, disa prej tyre dolën se nuk kanë fare stenta të vendosura. Çka t'ju them? Prej 230 personave që dëgjova si të dëmtuar, me të cilët unë ndaja dhimbjen kur dëgjoja rrëfimet e tyre, sepse një pjesë e madhe e tyre vinin për familjarët që u kishin vdekur në duart e këtyre mjekëve, me njerëz të cilët kishin përjetuar anktin më të madh në jetë, sepse mjekët në spitalet publike u thonin që ju jeni me rrezik jete. Nëse mbrana 40 minutave, mbrana një ore, nuk arritni në spital për t'i vendosur stenda, ju do të vdesni. Apeli i gjykatës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar rrëzoi kërkesën për lirim nga qelia të Emiliano Shullazit dhe 4 të bashkëpandeurve të tij. Pjesë të akuzuarit të dosjes janë 5 antarët e bandës Shullazit, të cilët kërkuan shuarje të masës së sigurisë arrest me burg, me pretendimin se ajo duhet të ishte rivlerësuar, kur apeli i krimeve të rënda u shndrua në apelin e gjykatës së posaçme. Kërkesa u rrëzua si e pabazuar në prova dhe në ligj. Procesi ka mbetur në vend numëro prej më shumë se një viti. Apeli numëron 29 seanca radhazi të dështuara për probleme me avokatët dhe gjyqtarët e kësaj çështje. Ndërkohë, ende pa mbyllur reformën zgjedhore, demokratët mendojnë se vendit i duhet edhe një reformë kushtetuese. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, tha në një intervistë për A2 CNN se opozita do të kërkojë ndarjen e parlamentit me 2 dhoma. Janë ulur në tryezën e dialogut për reformën zgjedhore, por planet e demokratëve shkojnë përtej saj. Vendi ka nevojë edhe për një reformë të thellë kushtetuese që lidhet me garantimin e parimit të ndarjes të balancimit të pushteteve. Përfshirë edhe diskutimin nëse parlamenti do duhet jetë me 1 dhomë apo me 2 dhoma. Pretendojnë se dekriminalizimi nuk mjafton për ndarjen e politikës nga krimi. Vetingu në politikë është mekanizmi të cilit opozita e referohet në dokumentin e prezantuar në Këshillin Politik.
Ne kemi propozuar, nëse ju kujtohet, një mekanizëm konkret, që është ai mekanizmi i ngjashëm me atë që aplikohet për gjyqtarët dhe prokurorët, që është vetingu në politik. Një politikan i cili ka kontakte të shpeshta me antarë të krimit organizuar, nuk do duhet t'i besohet një detyrë publike, siç është edhe funksioni i deputetit apo kryetarit bashkisë. Puna me dekriminalizimin ndërkaq vazhdon. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike thot në intervistën A2 CNN se veç 5 rasteve të denoncuara deri më tani, janë edhe 10 kryetarë bashkisht të majta që po hetohen nga selia blu. Në çdo rast kanë qenë institucionet partnere ndërkombëtare, burimi juaj informacionit? Pa diskutim që ne bashkëpunojmë me partnerët tanë ndërkombëtar për të dokumentuar indicjet apo të dhënat që mbledhim, por këto indicie apo të dhëna shpesh i marrim edhe nga kontakti me qytetarët, nga strukturat tona në rrethe dhe sigurisht në ndonjë rast kemi marrë informacion edhe nga strukturat brenda Partisë Socialiste. Mes aleatëve ka skepticizëm mbi zgjedhjet e parakohshme. Kreu të LZHK-s, Dashamir Shehi, i cili në studion e A2 CNN kishte deklaruar se jo të gjithë mes opozitës e kanë këtë synim, bardhi i dha këtë përgjigje. Pas një diskutim që i gjithë koalicioni opozitar i qëndron kërkesës për zgjedhjet parakohshme. Presidenti Ilir Meta i është drejtuar Komisionit të Venecias me një seri pyetjesh mbi shkeljet se pretendon se ka kryer Kuvendi i Shqipërisë me zgjedhjet e 2 antarëve të gjykatës kushtetuese. Kreu i shtetit i drejtohet Venecias në kushtet kur edhe Kuvendi është drejtuar ekspertëve me pretendimin se është presidenti që ka shkelur ligjin me përzgjedhjen e antarëve të kushtetuesës. Ekspertët e Komisionit të Venecias do të jenë në Tiranë në data 13 dhe 14 shkurt në një mision faktmbledhës pas kërkesës së mazhorancës. Kjo është përplasja e dytë në Venecia e presidentit dhe mazhorancës pas asaj për shtyrjen e zgjedhjeve vendore nga kreu i shtetit. Bisedën e këtij mëngjesi do ta zhvillojmë me zotin Aristil Lumezi, zëvendës kryeredaktor i gazetës Panorama, analist që është bashkuar me ne. Mirë se vini. Zoti Lumezi, kemi hyrë në 2020-ën, një vit i ri, sa i përket edhe agjendës politike, megjithatë problemet mbeten të vjetrat. Vazhdojmë me problemet e vitit të shkuar, ndërkohë që siç edhe pam kronika e fundit të juaja është betejë marrëdhënia midis parlamentit dhe me qeverisë, majorancës parlamentit dhe presidentit ka shkuar prapë në Venecia. Janë po ai debat, po ajo problematik, por me një risi që opozita është ulur më në fund, tek një nga këto pritshmëritë që ne kishim kohë që prisim të ndodhte, por edhe pse e vonuar duhet përshëndetur sepse shpresojmë që mekanizmi të fillojë të lëvizë. E vonuar, thatë ju, por e ulur në tryezë me motivin e reformës zgjedhore. Çfarë produkti prisni të ketë nga kjo tryezë edhe a ka kredibilitet tashmë opozita pas gjithë atyre muajve luftë dhe betejë me mazhorancën, duke nisur pikërisht nga ky komision edhe njerëzit që e përbëjnë atë? Pikërisht edhe nga njeriu i cili udhëheq bisedimet, zoti Gjiknuri, i cili ka qenë i akuzuari vazhdimisht nga ana e opozitës jashtëparlamentare, pothuajse për një vit. Nëse do e shikojmë me mendjen dhe syrin e ftohtë, është një tryezë, themi, e kompozuar në mënyrë absurde për faktin e nisur nga pozicionimi që palët kanë pasur gjatë një viti apo dhe më shumë politikisht ndaj njëra tjetrës. Pra, opozita ka akuzuar zotin Gjiknuri si i përfshirë në dosjet e Dibrës dhe e kishin të përjashtuar, domethënë vazhdimin e reformës zgjedhore me zotin Gjiknuri. Është pranuar zoti Gjiknuri që të vazhdojë, ndërkohë që zonja Rudina Hajdari është përfaqësuar në atë tryezë si pjesë e opozitës të ligjshme, duhet të themi brenda kuadrit ligjor, në parlament, e cila është anotemuar nga opozita që ishte jashtë parlamenti. Sot i kemi të gjitha palët në tryezë, sikur s'ka ndodhur asgjë, sikur domethënë i kemi dhënë delete gjithë memorjes tonë të këtij viti. A është tregues ky element për një situatë pasrendse? A është një paralajmërim? Nuk di se si do ecin gjërat, por ajo që unë pres, nisur dhe nga pyetja juaj, rezultati maksimal i kësaj tryeze për reformën zgjedhore, e para është që europianëve t'i themi që ja, dialogu është vendosur, në lidhje e plotësuam dhe këto kusht për hapjen e negociatave. E dyta,
realizimi një reforme brenda rekomandimeve të OSBE-dirit, i cili është edhe ky një kusht i Bundestagut, dhe me shpresën e madhe se dialogu i nisur për reformën do vazhdojë edhe për çështjet e tjera dhe ndoshta do gjendë edhe modalitete që opozita që është jashtë parlamentit përfaqësohet nga opozita që është brenda. Zoti Lumezi, ju besoni se palët janë të imponuara nga faktori ndërkombëtar dhe këtë po e bëjnë për hir të një imazhi të mirë para Bundestagut dhe kushteve të cilat i kanë si detyra shtëpie, apo po e bëjnë për hir të një reforme e cila është një nga të domosdoshmet për vendin? Janë të gjitha bashkë. E para është presioni ndërkombëtar dhe detyrimi edhe para zgjedhjeve ndoshta që qëndrimi jashtë dhe mos realizimi i këtyre reformave, domethënë ofrimi për një dialog politik, i cili është kushti kryesor për hapjen e negociatave dhe realizimi i reformës zgjedhore, janë kushte të cilat i përkasin pjesës së paketës së integrimit. Pastaj, nëse ky dialog do vazhdoj, apo ishte imponuar, apo e kishin menduar, nuk besoj se është në pjekuri politike, thjesht janë kalkulime pragmatiste, kur opozita nuk kishte rrugë tjetër se ç'bënte. Majoranca pothuajse i kishte bërë gati atë paketën e reformës zgjedhore, ishte gati për ta kaluar, votat i kanë në parlament, që kështu nëse opozita jashtëparlamentare do qëndronte përsëri jashtë, do ta humbte edhe këtë tren e rratës dhe nuk do ishte shumë e vështirë që të mendoje se cili do të ishte mekanizmi për tu rifutur përsëri në tregun politik. Megjithatë, pas çdo rezultati të arritur, si puna e kësaj tryeze ku palët janë rikthyer ulur dhe përfaqësohen të gjitha, ka një diskutim dhe pikpyetje të reja. Tashmë është çështja e sistemit, jo arena artikulim, megjithatë tashmë i mshohet më shumë pikërisht nga opozita e re në parlament dhe shoqëria civile. A besoni se do t'ja dalin të imponohen agjendës politike të cilët tashmë duket se kanë vendosur palët e vjetra? Nuk besoj. Nuk besoj se do kemi një prekje të sistemit, vetëm nëse përsëri do kemi një presion ndërkombëtar i cili do gjykojë se ky sistem fuqizon në mënyrë të pamas kryetarët e partive, nuk ka demokraci të brendshme në parti për të rregulluar apo të sistemuar në një farë mënyrë brenda një votimi të brendshëm listat zgjedhore, listat emërore. Nuk besoj se do preket. Presion që me sa duket është i kanalizuar aktualisht vetëm tek rekomandimet e OSBE-dir. Vetëm tek ato, sepse është parë si një modus rekomandimet e OSBE-dirit për ta rifutur opozitën jashtëparlamentare në lojë, e cila para ndërkombëtarëve e ka pranuar me sa diun gabimin që është bërë, edhe pse e ka justifikuar sepse s'kishte rrugë tjetër, ishte presioni i fundit që mundi bënte majorancës. Ishte një mënyrë për ta rifutur në lojën politike dhe elektorale, nuk dim se kur do ndodhi loja tjetër elektorale, por shpresojmë dhe ajo tashmë është pjesë. Sa do vazhdoj, këtë nuk e dim, sepse... Nëse flasim për lojë elektorale, do të mendojmë njëherë për zgjedhjet e parakohshme. Nëse deri vonë ose pak javë më parë ishte majoranca e cila fliste dhe zotoi me këmbgulje për zgjedhjen e 2021-shin, nga ana tjetër ishte opozita jashtëparlamentare, ajo që fliste për zgjedhjet parakohshme dhe rrëzimin e zotit Rama, tashmë nuk po ndodh kështu. A besoni se është shtruar sadopak terreni për zgjedhje para vitit 2021? Të gjitha pretendimet të cilat e kishin çuar shumë lart stekën e opozitës kanë rënë. Ne jemi të vetëdijshëm që nuk kam as largim të zotit Rama, as largim të zotit Gjiknuri, as nuk mund të vijohet në qeveri, kjo qeveri nuk mund të vijojë më. Këto kanë rënë, janë bërë më pragmatist, të futemi njëherë në lojë. Dhe ajo që unë pres dhe mendoj se do marri maksimalisht opozita nga kjo para lojë themi elektorale dhe kjo reformë është kushti që në Shqipëri të ketë një qeveri kujdestare 6 muaj para çdo pale zgjedhjesh që bën Shqipëri. Ka qenë propozimi i kahershëm i zotit Gjiknuri në fund të vitit 2019. Po, është... Po thuaj, një qeveri teknike, një qeveri kujdestare që do të ishte një garanci për opozitën. Kujdestare do ishte një garanci, të paktën për mos përfshirjen e instrumentit shtetëror dhe administratën në zgjedhje, pra do ta largonte dhe do i kishte palët më të barazlarguara drejt brenda fushatës zgjedhore, por ai që mbetet problem dhe opozita e ka ngritur me të drejtë dhe të gjithë e dim pak a shumë është shitblerja e votës. Nuk di se sa vullnet politik do kem palët për ta shmangur apo për ta minimizuar këtë fenomen të shumë negativ të shoqërisë shqiptare,
pavëngishin se kush e nisi dhe kush nuk e nisi, ata që e kanë nisur janë akoma në politik dhe në pozitat larta, por dua të them që vullneti politik është themelor, por politika jonë, sidomos pjesa elektorale, ka të bëjë me, funksionon sipas sistemit hajduti ruan hajdutin. Ndërkohë që ne themi që funksionon me gjitha palëve në politikë. Frika ruan vreshtin. Pra, këtë lloj vreshti duhet ta ruaj frika, që është ligji. Këta nuk kanë frikë nga njëri tjetri, nga ligji, po kanë frikë nga njëri tjetri. Në këtë situatë, opozita jashtëparlamentare është bërë pragmatiste. Pragmatiste ndoshta në vendime dhe qëndrime, megjithatë jo në artikulim. Ajo ka gjetur një tjetër lexim për këtë situatë ose për ulje në këtë tryezë. Ata thonë se me këtë rast, duke u bërë reforma zgjedhore jashtëparlamentit, ky parlament është ilegjitim. Fakti që kam pranuar të ulen e i tryezë me majorancën me PS-n, e cila është majorancë në parlament, por dhe me opozitën e re e cila zuri vendet e asaj që u largua, do të thotë që e kam pranuar këtë realitet dhe nuk kanë rrugdalje apo rrugzgjidhje tjetër përveç se të bashkëpunojnë dhe ta pranojnë parlamentin. Kjo është një, domethënë, dalja jashtë institucionit parlamentit. Ishte një mundësi për të dhënë një mesazh për njerëzit, nuk i duan më këto mesazhe, se janë mesazhe kur ti ke ngritur një tsunam të madh përballë një qeverie që pret që ta fshi protesta popullore masive etj. Këto modalitete që e nxjerrim jashtë parlamentit në një sallë asnjanse nuk peshojnë fare. Por ama nga ana tjetër kemi një mazhorancë e cila ka lëshuar pe dhe ka treguar tolerancë duke e bërë opozitën jashtë parlamentit e papërfaqësuar në institucione, pjesë e kësaj reforme mande vendimarrëse dhe decisive. Pra, nëse ka gjëra të cilat nuk gjejnë dakordancën e kësaj opozite, reforma nuk bëhet ose më saktë nuk kalon. Garanti të dy palëve janë ekspertët e OSBE-Odirit, të cilët të dyja palët i kanë kërkuar dhe ata do jenë përsëri arbitrat për të vënë një lloj baraspeshe apo një barazie në këtë fushë të terrenit shumë të minuar, të themi, politik në Shqipëri, sepse palët nuk kanë garanci dhe nuk kanë siguri tek njëri tjetri. Në sekondat e fundit, duke parë situatën edhe të gjitha zhvillimet e këtyre ditëve, a besoni se ka palë të humbur ose të fituar nga kjo situatë? Do flisja në përfundim të duke parë produkti që do dalë nga gjithë kjo situatë, por të fituarit janë politikanët, të humburit janë shqiptarët gjithmonë. Zoti Lumezi, unë ju falenderoj për analizën që sollët edhe sot në studion e Ditarit. Ndërkohë ne rikthehemi bashkë me të tjera zhvillime. Familjarët e 4 viktimave të protestës së 21 janarit të 2011-s para kryeministrisë thonë se drejtësia nuk është vënë në vend duke kthyer sy tashmë nga spaku. Në ceremoninë përkujtimore mungoi për herë të parë kryeministri i vendit Edi Rama, i cili ndodhi në Ukrainë, ndërsa protagonistët e asaj thanë për Radio CNN se ka mjaftueshëm prova që drejtësia e re ta zbardhë ngjarjen. Për të 9 vit radhazi, socialistët përkujtuan me homazhe 21 janarin e 2011-s. Së bashku me familjarët, të cilët kishin lot në sy dhe karafila në duar, ata përkujtuan 4 viktimat e protestës së 9 viteve më parë. Për të parin vit, kryeministri Edi Rama për shkak të agjendës ndërkombëtare nuk ishte në bulevard për të vendosur karafilat e kuq në secilën pllakat të artë. Shumë prej familjarëve të viktimave ishin të rezervuar. Për drejtësinë për 21 janarin? Nuk mund. Lutem, s'mundem. Ana ka ngaluar 9 vjet nga 21 janar. Heshtjen e kësaj dite e thye nana, vajza e Ziverveizit. Për aty CNN ajo thotë se ka ende shpresë te organet e reja të drejtësisë. Kjo është një ngjarje shumë më e rëndë dhe shumë e ndërlikuar se ç'jepet, kështu që unë besoj se kjo është një ndër arsyet pse drejtësia nuk është vendosur akoma. Megjithatë, unë kam besim ende te drejtësia, kam besim tek reformat e reja të spaku. Besoj se me vendosjen e saj do të përshpejtohet drejtësia. Protagonistët e protestës së 21 janarit mendojnë se janë ende në borxh me familjarët e viktimave. Mendoj se është shteti borxhli.
Një element i rëndësishëm i shtetit është drejtësia. Drejtësia vazhdon të mbetet e vonuar dhe s'ka bërë asgjë për të ndëshkuar urdhërdhënësit. Edhe ngjarjet e tjera të rënda kriminale që nuk kanë gjetë rrugën e zbulimit për shkak të implikimit dhe presionit të politikës, me drejtsinë e re do zbardhen të gjitha. As edhe një ngjarje nuk do ngelet pa u zbardhur. Më të qetësohen të gjithë se kush ka një faturë për të larë do ta lajë dhe nuk ka shpëtim, kushdo qoftë ai. Më 21 janar 2011, në bulevardin Dëshmorët e Kombit nga protesta e thirrur nga socialistët atëherë në opozit, u vran 4 protestuesit Ziver Veizi, Alex Nika, Hekuran Deda dhe Faik Myrtaj. PS ka cilësuar këtë gjithmonë një krim shtetëror dhe kur erdhi në pushtet, vendosi të dëmshpërblej familjet e viktimave. Por drejtësia shqiptare ka dhënë 4 vite burg në total për 4 jetët e ndërprera në mes në demonstratën e 21 janarit. Hetimi i ngjarjes çoi si të pandehur 2 gardis për vrasjen e Ziver Veizit dhe Faik Myrtajt, por la pa autor vrasjen e Hekuran Dedës dhe Alex Nikës. Materiali në vijim risjell në vëmendje kalvarin e dosjes së 21 janarit, nga hetimi i parë dhe i fundit i ngjarjes deri tek premtimi qeveritar i vitit 2017 për rihapje të kësaj çështje. Gjykimi i 2 gardistëve Agim Lupo dhe Andrea Prendi nisi në maj 2012. Gjatë seancave me interes të lartë publik, u shqyrtuan qindra prova shkencore, u kqyrën pamje filmike, u analizuan akte ekspertime mjekoligjore dhe balistike, përfshi ekspertime të kryera nga FBI-a amerikane. Mes dëshmive, u dëgjuan edhe ato të disa deputetëve të Partisë Socialiste pjesëmarrës në demonstratën e dhunshme. Në këtë situatë, dhe mundësiat efektiva të gardës në këtë zonë, për një moment kam hapur zjarrin në ajër. Në këtë kohë jam goditur rënd dhe kokë dhe nga goditja me intensitet të lartë kam humur vetia. Në prag të mbylljes së gjyqit, prokurorët kërkuan fajësi për të pandehurit. Deklarimi fajtor të pandehurit Agim Lupo për kryen e veprës penale të vrasjes në rrethana të tjera cilësuese kundër 2 ose më shumë personave me pasojë të drejtë për drejtë, vdekjen e ndjetë Hekuran Deda, Ziver Veizi, dënimin e tij me 25 vjet burgim. Argumentet e prokurorisë nuk bindën gjykatën. Në shkurt 2013, 3 gjyqtarë të kryeqytetit zhveshën të pandehurit Prendi dhe Lupo nga akuza e vrasjes dhe i shpallën të pafajshëm. Togat e zeza arsyetuan se hetimi nuk ishte i gjithanshëm dhe se të pandehurit nuk ishin njohje me viktimat dhe as dinin pozicionin e tyre në demonstrat. Verdikti i pafajësisë nxori nga qelia Lupon, i cili u gjykua në masën arrest në burg. Për vrasjen e Alex Nikës, hetimi nuk zbuloi asnjë autor të dyshuar. Preda që i mori jetën ishte dëmtuar aq shumë sa arma e krimit s'mund të identifikohej. Pas 7 muajsh, 3 gjyqtarë të apelit prishën vendimin e shkallës së parë duke ndryshuar kualifikimin e veprës penale që u rëndonte të akuzuarve. Nga vrasje me dashje, Andrea Prendi u fajsua për vrasje nga pakujdesia të Faik Myrtajt dhe u dënua me 1 vit burg. Për Agim Lupon, apeli dha 3 vite burg për vrasje nga pakujdesia të Ziver Veizit. Pas mbetjes pa autor të vrasjes së Alex Nikës, apeli i Tiranës la pa autor edhe vrasjen e Hekuran Dedës. Procesi gjyqësor ndaj të akuzuarve për vrasjet e 21 janarit i vuri kapak gjykata e lartë në prill 2016. Pasi e mbajti disa vite pezull me argumentin e mbingarkesës në gjykat, një kolegj penal vendosi të mos pranojë rekursin e bërë nga prokuroria kundër vendimit të apelit. Në këtë formë, gjykata e lartë nuk e mori në shqyrtim çështjen duke betonizuar atë çka vendosi apeli i Tiranës. Paralelisht me procesin penal, familjarët e Ziver Veizit dhe Hekuran Dedës ju drejtuan gjykatës me paditë civile për dëmshpërblim financiar nga Garda e Republikës dhe Ministria e Brendshme. Çështja u dërgua edhe në Gjykatën Europiane të Drejtave të Njeriut në Strasburg, ku familjarët e viktimave pretenduan mungesën në një hetimi efektiv të 21 janarit. Çështja u zgjidh me pajtim mes paditësve dhe qeverisë shqiptare në prill të vitit 2017. Më herët, në janar të atij viti, qeveria i akordoi një fond shtesë për 160 milion lek Ministrisë së Brendshme për të dëmshpërblyer familjarët e viktimave në zbatim të çështjeve të fituara prej tyre në gjykatë. Duke e vënë zyrtarisht në dieni për këtë fakt Strasburgun, qeveria shqiptare shprehte gatishmëri për të rihapur dosjen. Pasi konstatoi edhe dakordsinë e familjarëve të viktimave, Strasburgu zgjidhi çështjen me pajtim. Ndërsa palët ranë dakord atë kohë, ajo që nuk ka ndodhur edhe sot është rihapja e dosjes 21 janari. Kuvendi festoi 100 vjet të ekzistencës së tij. Në Lushnjë dhe Tiranë u zhvilluan aktivitete për 10 vjetorin e parlamentarizmit, ku themeluar në Kongresin e Lushnjës, por ka ardhur në ulje apo përmirësim. Cilësia e legislativit shqiptar, raporton Elona Gjylmi.
Parlamentarët e parë ishin 37. Në 1920 Kongresi Lushnjës krijoi Senatin, më vonë Këshilli Kombëtar si organ legjislativ, i cili kishte tagër të shkarkonte dhe emëronte qeverinë dhe të ushtronte kontrollin ndaj saj. Por edhe pse jetë shkurtër, Parlamenti i parë shqiptar, që u shpërnda në dhjetor të po atij viti, për të lënë vendin zgjedhjeve të para në Shqipëri, sipas kryetarit të kuvendit Gramoz Ruçi, shërben si frymëzim. Personalitetet me përvojë politike e kontributën ndërkombëtare me kulturë ligjërime të spikatura, të cilët zërvën deri në memorialistikën tonë parlamentare. Por megjithatë, kryeparlamentari nuk preferon të bëjë krahasime me kuvendin aktual. Në rritje apo në ulje cilësia parlamentit? Por për arsit e tij, Dokli dhe Pullumbi trendin e shohin në rënje. Po të fundit ka ardhur duke ulur. Edhe kjo nuk është gjë e mirë, nuk është gjë. Prandaj ka ardhur momenti që të zgjidhen njerëzit që kanë kapacitete intelektuale, ekspert të fushave të ndryshme dhe jo thjesht njerëz partijak. Natyrisht, partitë mund ta bëjnë këtë kur brenda tyre të kenë të tilla kapacitete, nëse nuk i kanë, s'kan çfarë të zgjedhin. Cilësia e deputetëve. Përsëri më bën pyetje të vështira, sepse unë do bëj krahasim me kohën kur isha unë. Dhe me kohën kur isha unë mendoj që ishte niveli më i lartë se ky sot. Erion Braçi dhe Valentina Duka kanë dy përvoja të kundërta në parlamentin postpluralist. I pari është një ndër deputetët më jetëgjatë, ndërsa historiania përvojën politike e pati pak më shumë se një vjeçare. Në atë kohë nuk ishte nevojë për ligj dekriminalizimi, sepse nuk kishte të kriminalizuar në parlamentin shqiptar. Kurse sot mund të ketë edhe njerëz shumë pak të shkolluar. Sa shkollë kishte njëri, sa shkollë kishte tjetri, si dinte të fliste njëri, e si dinte të fliste tjetri në parlament, nuk më intereson. Mu më interesojnë vendimet që merren dhe vendimet që janë marrë në kohë të ndryshme në parlamentet e Shqipërisë. Gjatë atyre 100 viteve, natyrisht kanë bërë diferencën nga njëri te tjetri. Një tjetër problematikë e konstatuar në parlamentet shqiptare nga historiani Bernd Fischer është mungesa e dialogut. Rruga përpara duhet të jetë me më shumë negociata serioze mes dy partive. Ky ka qenë një problem me politikën shqiptare që në fillim të pluralizmit, partitë trajtojnë njëra tjetrën ende sikur janë në luftë. Kjo duhet kaluar. Parlamenti i dal nga Kongresi 100 vite më parë miratoi dhe statutin e Lushnjës, që ishte në fakt një kushtetut. Kongresi i Lushnjës prodhoi një parlament përparimtar për kohën dhe që tentoi ta orientonte Shqipërinë drejt perëndimit. Ky është një fakt mbi të cilin historianët bien dakord si rrallë ndonjëherë në historinë e vendit, por mungesa e dedikimit të plotë ndaj çështjes kombëtare dhe Kosovës, si dhe lufta për pushtete, karakterizoi atë periudhë gjithashtu. Parlamenti u thot, është një sallë ku mblidhen politikan pa shpirt, për të bërë prova operata, thot, në trupin e gjallë të racës tyre. Është një sallë plot me gazra helmues, gazra mbytës, gazra që shkaktojnë lot dhe të qeshura. Ky citim i Fanolit në Gjenev në vitet 1920 dhe që profesor Pascal Milo e përcjell në konferencën organizuar në kuadër të 100 vjetorit të parlamentit, tingëllon aktual. Por historianët mes tyre bien dakord se Kongresi i Lushnjës prodhoi një parlament që kërkoi ta orientojë Shqipërinë drejt Oksidentit dhe ishte përparimtar për kohën, pavarësisht se kishte dështimet e tij. Parlamenti shqiptar ishte kontrollues efektiv i qeverisë dhe qeverisjes. Ai promovoi dhe u bë garant i drejtave themelore të njeriut. Dhe do të thoya që sfida më kryesore e humbur e këtij parlamenti, e të gjithë sistemit politik dhe elitës drejtuese të asaj kohe ishte dështimi në stabilizimin e shtetit. Edhe aso kohë, thot Milo, ka pasur deputet që nënshtruan qeverisjes së Zogut, por veçon Gjergj Fishtën, që e ka mbrojtur çështjen e Kosovës. Slavëve në Kosovë, një mizori që kur ata nipa e stërnipa ton ta lexojnë, atje ma vonë ndër libra historie, padyshim se atyne ka për t'ju dridh këmisha në shtat prej mneret e prej trishtimit. E pikërisht Kosova ishte një tjetër dështim i parlamentit të parë shqiptar. Akademiku Mareglen Verli thotë se shqiptarët përtej kufirit të vendosur nga konferenca e Londrës u lanë në harres. Pikërisht pra në këtë kongres, çështja e Kosovës dhe viseve të tjera shqiptare të coptuara, por jo Hungrit, po jo me insistimin që ka një çështje shumë e rëndësishme. Në trajtimin e çështjes Kosovës do të mbeteshin më tepër në nivele dëshirash e retorike, po jo të alternativave konkrete që prodhojnë zgjidhje. E së fundmi 100 vite parlamentarizëm shqiptar, duket se për Verlin ka nisur e përfundojnë me të njëjtin justifikim. Shpesh palët në opozit
e kalojnë cakun e akuzave për probleme që pala tjetër e di shumë mirë se s'mund të jenë ndryshe dhe askush nuk ka hapësirë të trajtojnë ndryshe po të kish radhën për të qeverisur. Faleminderit. 14 vjetë më parë u nda nga jeta dhe presidenti historik i Kosovës Ibrahim Rugova. Përfaqësues të politikës vlerësuan kontributin e paçmuar të Rugovës gjatë homazheve të zhvilluara në varrin e tij në Velani të Prishtinës. Kosova nderon presidentin historik të saj Ibrahim Rugovën, i ndar nga jeta në 21 janar të vitit 2006, gjatë homazheve të zhvilluara në varrin e tij në Velani. Ramush Haradina i tha se vepra e Rugovës do t'jetoj përgjithmonë. Në përjetorin e ndarjes nga jeta të presidentit historik, Dr. Ibrahim Rugova, nderojmë në emër të institucionit të Kosovës, por edhe si njerëz edhe si bashkëpunëtor, veprën e tij, po edhe momentin e ndarjes, një moment që e mbaj mend gjithë jetën, pra një moment që ka zgjuar gjithë popullin edhe një nderim i jashtëzakonshëm i popullit të Kosovës, si gjithë miqve. Kuptohet Kosovën e preshin sfida, po puna dhe angazhimi i presidentit Rugova jeton gjithnjë. Në 14 vjetorin e vdekjes Rugovës, homazhe tek varri i tij bëri edhe ambasadori i Shqipërisë Qemail Mingjozi, i cili tha se sot përkujtohet udhëheqësi historik i Kosovës, i cili kontriboi shumë për një vend që synon bashkimin evropian. Përkujtohet sot presidenti dhe udhëheqësi historik i Kosovës, Dr. Ibrahim Rugova. Është një ditë që sjell në mendje gjithë kontributin e tij të vyer për një Kosovë të lirë, një Kosovë demokratike, një Kosovë që prosperon drejt bashkimit evropian me gjitha vlerat e saj. Pjesëtarët e lidhjes demokratike të Kosovës, partia e themeluar nga Rugova, ishin mes të parëve që zhvilluan homazhe në varrin e tij, ndërsa më pas vizituan familjen e ish presidentit, të cilës i shprehen nderimet më të larta. Lideri vetëvendosjes Albin Kurti e kujton presidentin Rugova si një shqiptar të urtë, racional dhe që e donte popullin e vet ashtu siç është. E po ditën e djeshme, Lidhja Demokratike e Kosovës i dha fat lëvizjes vetëvendosje deri në fundjavë për të pranuar ose refuzuar ofertën për bashkëqeverisje. Sipas kryetarit të saj Isa Mustafa, marrëveshja është shumë e balancuar me propozimet e partisë së tij. Lidhja Demokratike e Kosovës nuk tërhiqet nga oferta e fundit e paraqitur ndaj lëvizjes vetëvendosje për koalicion për bashkëqeverisje. Ky ishte rezultati i mbledhjes së kryesisë në partinë e drejtuar nga Isa Mustafa, në të cilën u diskutua edhe për afatin që ka Albin Kurti si i mandatuar për formimin e qeverisë së re të Kosovës. LDK i bëri thirrje vetëvendosjes që të reflektoj, ndërsa shpreh gatishmërinë për të finalizuar marrëveshjen për bashkëqeverisje. Ne kemi dhënë një propozim që kemi vlerësuar se është propozim shumë i balancuar, që mendojmë se vetëvendosja do ta trajtojmë edhe me ndje të veçantë. Gjithashtu Isa Mustafa vendosi edhe një ultimatum ndaj vetëvendosjes së drejtuar nga Albin Kurti. Vendesim të hapur që të ulemi të bisedojmë, por që ajo ulje dhe biseda jona të ketë një përfundim sa më të shpejt, mundësisht deri në fund të kësaj jave, në mënyrë që ta bëjmë marrëveshjen ose të konstatojmë se nuk ka kushte që marrëveshja të bëhet. Prej muajsh lëvizja vetëvendosje si fituese e zgjedhjeve të parakohshme të 6 tetorit dhe LDK si forcë e dytë po negociojnë për të formuar një koalicion qeverisës, por akoma nuk kanë arritur një dakordsi finale dhe shkak për këtë duket se është bërë ndarja e posteve ministrore dhe kryesisht posti i presidentit. Por çfarë ka ndodhur në orët e fundit në politikën ndërkombëtare? Ka nisur me përplasje të ashpra gjyqi në Senat për shkarkimin e presidentit Donald Trump. Demokratët kritikuan rregullat e propozuara, ndërsa republikanët kërkojnë që procesi të përmbyllet sa më shpejt dhe me shpalljen e Trump të pafajshëm për akuzat e ngritura. Konsiderohet si ditë historike për Washingtonin. Senati zhvillon gjyqin për shkarkimin e presidentit Donald Trump. Demokratët e konsiderojnë këtë proces një fars për shkak të rregullave. Një gjyq pa prova nuk është një gjyq për manipulim. Kjo do të regjistrohet në histori si një nga ditët më të zeza të Senatit, u shpreh lideri i opozitës demokrate në Senat Chuck Schumer.
ndërsa republikanët kërkojnë që procesi për shkarkimin e Trump të përfundojë sa më shpejt dhe me shpalljen e presidentit të pafajshëm. Avokatët e kreut të Shtëpisë së Bardhë janë të pranishëm në këtë seancë të parë, të cilët më herët paraqitën një dokument prej 110 faqesh për mbrojtjen e Trump. Ekipi ligjor pretendon se gjyqi nuk duhet të zhvillohet, pasi Trump nuk ka kryer asnjë krim, por demokratët e akuzojnë kreun e Shtëpisë së Bardhë se përdori pushtetin për t'i bërë presion Ukrainës, që të niste një hetim për të dëmtuar rivalin e tij Joe Biden në garën për zgjedhjet presidenciale. Vetë Donald Trump, duke folur nga Davosi i Zvicrës, e konsideroi këtë proces një mashtrim të madh. Ndërkohë, John Roberts, pjesëtari i Gjykatës Supreme të Shteteve të Bashkuara, do të drejtojë këtë gjyq në Senat. Detyra e tij është të sigurohet që senatorët t'i përmbahen rregullave të vendosura. Aktivistja për klimën Greta Thunberg kritikoi liderët botror në forumin ekonomik të Davosit, duke theksuar se vetëm flasin për klimën, por deri më tani asgjë nuk është bërë. Adoleshenti aftoi udhëheqësit që t'i dëgjojnë më tepër të rinjt. Greta Thunberg sërish përballë liderëve botror. Aktivistja adoleshente foli me tone të ashpra në një grup diskutimi të forumit ekonomik botror të Davosit, ndërsa përgëzoi protestat globale në mbrojtje të klimës. Suedezja u bëri thirrje liderëve që t'i dëgjojnë thirrjet e të rinjve. Klima dhe mjedisi është një çështje e rëndësishme tani dhe kjo fal të rinjve, por sigurisht nëse e shikoni nga një këndvështrim tjetër, asgjë nuk është bërë, përderisa emetimet globale të gazit të karbonit nuk janë reduktuar. Thunberg, që ka frymzuar një gjenerat të re aktivistësh, kërkoi që të veprohet me shpejtësi në parandalimin e ndryshimeve klimatike dhe kërkoi më shumë vëmendje për këtë kauzë. Shkenca dhe zëri të rinjve nuk është në qendër të diskutimeve, aty ku duhet të jetë. Aktivistja suedeze do të mbajë një fjalim edhe në forumin ekonomik botror, në të cilin mblidhen çdo vit mijëra biznesmen dhe lider politik. Gjithashtu mijëra aktivistë të rinj kanë udhëtuar për në Davos të Zvicrës për të ndjekur nga afër fjalët e Thunberg. Ndërsa presidenti amerikan Donald Trump i denoncoi ato që i quajti profet të fatkeqësisë gjatë një fjalimi të mbajtur në forumin ekonomik të Davosit. Ai kërkoi refuzimin e parashikimeve apokaliptike për klimën dhe theksoi se Amerika do të mbrojë ekonominë e saj. Nuk është koha për pesimizëm, por për optimizëm. Frika dhe dyshimi nuk janë një proces i mirë mendimi, sepse është koha për shpresë dhe gëzim, optimizëm dhe veprim. Për të përqafuar mundësitë e së nesërmes, duhet të refuzojmë profetët e fatkeqësive dhe parashikimet e tyre për apokalips. Por nga ana tjetër ishin 10 aktivistë të cilët manifestuan kundër presidentit Donald Trump në Zvicër. Ata shpalosën një baner në të cilin i kërkoi kreut të Shtëpisë së Bardhë që të nxjisë luftën kundër ndryshimeve klimatike në vend të Iranit. Aktivistët e vendosën banerin e gjatë 35 metra në një shkëmb në fshatin Amdem dhe atë mundën ta shikonin delegatët dhe liderët shtetëror që udhëtuan me helikopter për të marrë pjesë në forumin e Davosit. Ndërkohë demonstruesit e së majtës pushtuan rrugët e kryeqytetit zvicerian Bern për të kundërshtuar mbajtjen e forumit ekonomik të Davosit. Qindra persona zhvilluan një protestë pa autorizuar, e cila zgjati rreth 2 orë. Policia ishte gjithnjë në gatishmëri, por nuk ndërhyri në asnjë moment. E ne zhvendosemi tek të rejat nga sporti. Miratimi i ligjit të sporteve në Shqipëri ka ngecur pasi qeveria nuk ka pranuar asnjë prej pikave të propozuara nga aktorët e futbollit përveç ndryshimit të kodit penal për dhunuesit, që sipas kreut të Federatës së Futbollit Armand Duka, asaj nuk po zbatohet. Duka foli edhe për krizën financiare të klubeve shqiptare dhe paralajmëroi masa të forta për edicionin e ardhshëm. Është e thjeshtë, nëse ne dua ose s'duam futboll. Nga gjithë paketa që u propozua është miratuar vetëm një, e cila nuk ka ndikim në asnjë, nuk ka asnjë sakrificë financiare, nuk cënon asnjë gram të buxhetit shtetit, që është ndryshimi i kodit penal për ato që shkelin fushën e lojës
gjë e cila që edhe ajo nuk është zbatuar. Në për kampionatin 2020-2021 rregullat e licencimit në kampionatin shqiptar janë të njësuara me rregullat e licencimit në Kupat e Europës, pra janë të njëjta. Nuk mund të marrë pjesë një klub i cili është me humbje. Investimet nuk duhet shkojnë për paga futbollistësh, por investimet duhet shkojnë për infrastrukturë sportive dhe për të rritë fëmijë që luajnë futboll. Ka qenë debutimi hidhur për Adolfo Sormani në stolin e Partizanit. Trajneri e nisi me humbje aventurën e dytë në stolin e kampionëve të Shqipërisë, me të kuqt që u thyen 3-2 në transfertën me Skënderbeun. Edhe pse pan vetën në disavantazh, korçarët përmbysën rezultatin prej pjesës së parë dhe duke përfituar nga superioriteti numerik, shënuan edhe golin e tretë me Bregun. Laçi befasoi Teutën duke fituar minimalisht në Durrës. Ndeshja u vendos nga goli turkajt me kurbinasit që rikthehen te suksesi pas 2 humbjeve dhe mbetën në garën për një vend në Kupat e Europës. Vllaznia mposhti 2-0 flamurtarin që edhe pse pagoi detyrimet për rumunin Sirgi, ende nuk ka siguruar hapjen e merkatos dhe pret dritën jeshile nga FIFA për të aktivizuar dhe afrimet e reja. Ndërkohë java e 18 e kategorisë superiore vion me të tjera duele të forta si ajo mes Tiranës dhe Bylisit e vendit të dytë. Bardhë e blu synojnë vazhdimin e rezultateve pozitive për të qëndruar me skuadrave të kreut. 3 fitoret me radhë në ndrejtimin e trajnerit të ri në stol për jo në stafin Bardhë e blu, Emanuel Egbo, kanë rritur optimizmin tek Tirana që rikthehet në fushë përballë një rivali direkt si Bylis, që ka gjithashtu pretendime këtë sezon. Me syt nga ndonjë përforcimi mundshëm në ditët e mbetura të merkatos, 24 herë kampionët e vendit kërkojnë të vazhdojnë aty ku e kanë lënë serinë e rezultateve pozitive. E kena si ndeshje direkte nesër me ekip që është në vendin e dytë. Një fitore për ne do e kalojmë ata edhe do jetë shumë i mirë, një rezultat i mirë për ekipin. Ekip ka nevojë për përforcim, sidomos në qendra mbrojtës. Edhe për atë klubi nuk është në pushim, klubi është duke punu deri në 31 janar pa të mbyllur, edhe besoj se deri atëre do ketë një afrimi në qendra mbrojtës. Gjithsesi, tek Tirana nuk duan të nxitohen kur vjen puna tek lufta për titull. Ne shpresojmë ose kam besim ta marrim sta me shumë fitore, pastaj në fund e sezonit do bëjmë llogari. Klubi ka objektivat e veta që do marrim ndeshje nga ndeshje. Kryeqytetasit presin rivalet nga Ballshi këtë të mërkurë në orën 17 në stadiumin Selman Stërmasi. Konsiderohej si jo original, por pas 6 vitesh studime u vërtetua se autoportreti ralli Vincent van Gogh është në fakt vepër e mjeshtrit holandez të pikturës. Një portret i ralli Vincent van Gogh, i cili për dekada me radhë është konsideruar si jo original, është në fakt vepër autentike e mjeshtrit holandez. Studiuesit arritën në këtë përfundim pas kërkimeve 6 vjeçare. Aktualisht e ekspozuar në muzeun e Van Gogh në Amsterdam, piktura vlerësoi si origjinale deri në vitin 1970, kur ekspertët ngritën dyshime mbi teknikat e pazakonta dhe zgjedhjen e ngjyrave. Studiuesi Louis van Tilburg përmend si devijim nga stili i zakonshëm nuancën e jeshilës errët tek flokët, të cilën piktori nuk e përdorte zakonisht, por sipas tij kanavaca, pigmentet dhe detajet e tjera ishin tipike për mjeshtrin holandez. E vetmja gjë e pazakontë janë ngjyrat e errëta në portret, për cilat sipas pikpamjes son janë përdorur për të treguar se kemi të bëjmë me një person të sëmur. Muzeu i Van Goghut në Amsterdam tha se me shumë gjas, kjo është e vetmja vepër e piktorit e realizuar gjatë një episodi psikotik verë në vitit 1889, kur ai u shtrua në spital në qytetin franceze të Saint-Rémy. Van Gogh ka luftuar me problemet mendore për gjatë gjithë jetës së tij dhe u vetvra me armëzjarri në 1890-ën, kur ishte 37 vjeç. Ne kemi mbërritur në minutat e fundit, por fillimisht shohim zhvillimet kryesore. Pas nisjes së hetimeve nga Prokuroria e Posaçme, Ministria e Shëndetësisë vendosi të ndryshojë kontratën koncesionare të sterilizimit. Ndryshimet kanë si qëllim të ulin abuzimet me parat që dalin nga buxheti i shtetit.
Demokratët propozojnë një reformë kushtetuese kur ende nuk ka përfunduar reforma zgjedhore. Ndarje e parlamentit në 2 dhoma dhe veting të politikanëve janë 2 propozimet e opozitës për mazhorancën. Presidenti Meta dhe mazhoranca përplasen sërish në Venecia, këtë herë për gjykatën kushtetuese. Kreu i shtetit i drejtohet komisionit mbi shkeljet e pretenduara nga shumica qeverisë. Lidhja Demokratike e Kosovës, ultimatum lëvizjes vetëvendosje deri në fundjavë tregoni nëse pranoni ose refuzoni ofertën për bashkëqeverisje. Kryetari Isa Mustafa i konsideroi të përfunduara negociatat me Albin Kurtin. Procesi i tretë gjyqësor për shkarkimin e një presidenti në historinë amerikane nisi të martën mes tensioneve të ashpra. Pas 13 orësh debate, Senati aprovoi rregullat bazë për gjyqin kundër Donald Trump. Dhe kjo ishte e gjitha e përgatitur nga redaksia A2 CNN për mëngjesin e sotëm. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Bashkë takohemi sërish me Ditarin e orës 13. Deri atëherë vazhdoni dhe qëndroni me A2 CNN. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.